15 vjeçaria Egim Hoxha mbrëmjen e SH-s po kthehej si zakonisht nga puna me motor bashkë me një shok, 18 vjeçarin Leon Ahmetaj, por këtë herë ai nuk arriti të shkonte I gjallë në shtëpi tek e ëma. Një makinë tip Ford me drejtues 34 vjeçarin Emilio Skënderaj I përplasi tek ura e lumit në Ballsh. Minoreni mbeti vdekur në vend, ndërsa shoku I tij u plagos rëndë dhe po lufton për jetën në spital. Pavarësisht se ende nuk ishte mbushur moshën, Agim Hoxha punonte çdo ditë si kamarier në fjerë për t'ia dalë mban në jetë dhe për të ndihmuar familjen. Një kolege e tij e punës, teksa ka shkuar në vendin e aksidentit për të vendosur një tufë me lule, mes lodhve që nuk I ndalen, tregon se I riu e kishte parandier ngjarjen. Një ditë përpara se të ndërronte jetë, I kishte treguar asaj se kishte parë një ëndër dhe donte të shkonte në një vend të mirë, ndërsa e përshkruan atë si një djalë punëtor dhe fjalë pak. Ai dje mas ditë ka ardhur te shtëpia ime. Më tha mua, nuk jam mirë, do vemi në një vend të mirë, tha. Thashu, tek kush vendi mirë, do vemi në Drenia, tha, se unë nuk jam mirë, tha. Kam parë ëndër, tha. Unë nuk jam mirë, tha. Unë kur kam pas babin në burg, tha, kam bajt në Drenove, kam ndezë një qëri, tha, dhe babi më doli për 3 ditë, tha. Na, o ka prekur shumë si kolektiv, nuk ka arrojmë. Unë sot më gjese kam marrë vesh. Ju ndezët një qëri pak më parë? Ndeza për qëmë, për shpirtin e ati gjashtë në një vjeçarit. E kështë ndjerë situatën, djali, pra të zotë. O zotë, se kemi mbajtur Ramazan që bërja I djali. Ishte djali shkatët të prishtë njërë gojën. Të gjithë e donim në grupë, në kolektiv, në punë. Të gjithë e urdonim në atë. E donim shumë, të që do të rrisim, do të martojmë, do të bëjmë vendrin, do të që. Drejtuesi automjeti tip Ford, me njëherë pas ngjarjes së shoqëruar në komisariat, aksi fjerballsh ku regjistrua ngjarja, është tepër problematik, si nga infrastruktura rrugore, ashtu dhe nga mungesa e sinjalistikës, si ndriçimi apo tabelat rrugore.